Qofse doni ta ndihmoni Gafin, hajte në një item shop dhe shkoni poshtë në support të kreator dhe shënoni kodin GAFII04, si që peshihni, faleminderit. Po aty... Ylli Bishi, 2€ donate për thot solo win, $100 with new settings, lol, first round. Mina për mashalla... Nësë fanita? Solo win $100 with new settings, lol, first round. Yll, qysh më don me set new settings atë se s'pi kuptoj? Po më në mi bora set settings atë mi ndru Kate, o në fitu t'i lojen. Fati ku jo bro? Trajet, se kafe, provoje. Po to me provua. Provoje. Së për në revisori me fun, që boni që shi. Oke, ma të saloje se provoj. Skull, aket? Që kjo? Po. Qishu aket? Aket. Qishu me F një e fyrë, traj është ta? Ja ho, goje një ho. Qishu me ndërtua? Yll i bishë ja zë gjete. Ose sa dhe për reset, peke? Nalu reset kja, boj. Nalu, veç pak. O ju! Veç reset, reset. Bërë në aket, aket. Yusuf, aket, maket, ik. Që kjo, qëto i ku pas e po? Po, ma bune tjetër, bune ake futja. Dhe sa zdi se mo. Shkë po është? Shkë ta shiki, zëtë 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 zëtë. E, veç, ku shka me, Visar, futja live edhe agon. Nuk ka me bo camp. Okej, okej, së jam të bo camp. Ku shta? Ljudi. Penaldin e për se pëta. Nuk kam e ma kam. Oh my god, botat! Pa milion! Kur ke kriza kur u djek Lazarati, ku shi puni një që killen? O, po më thirin! Babi! O, unë po më thirin, po më njekin mare! Po më thirin, si me do në vend të parë! Po më thirin! O, ku ku më thirin? O, po ti! Me rancinit atë me vendin e parë, po qashtu, ke, ama i fa... O! Me rancin me dalje, me një! O, dika? Ku më duli ky? Asë më dërnë, me qësë dërtoj ke bre, më kapi panika bre. A pja e pëllë një shumë? Me zë. Më kapi panika, shok i tremë. Jo, bur me këto, s'vuj, nuk vuj me këto. S'vuj, me zë tiksat e mija kisha provu. Shumë për lypin e këta. Ama me zë, me cë, me zë, me këto zë tiksat s'ka shonca. E qa është ajo old school-a, qa ke? Shumë zë, po bre, këshu farë se tiksat me zë, cë, këqyre? Unë me qatë u ndërtoj. Cë, cë, vjas, smuj. Second try, second try. Nuk e tja e koma dhe një mundësi. Me qëto se ting sa, muj me bo. Me qëto që tha old school nuk smuj, po t'kallëcoj shumë hard. Jo, school, po, zdi që shka. Shka smuj, smuj, bro. Gjish është pashti me qëto se ting sa ndërtojna. Unë ndërtoj po dhe me këto, me zë, zë. Oh my god. Cë. Qa bja, jopi më poshës challenge-in. Mo, i mosër nësë një fitoj asë për një golf dësh. Juski, me kallon shonësën. Mua? Ode? Ode me gjithë me gjithë ato si t'ingë sa. Oke, ma t'salloj, sa një. A e dëni atë forën sa për një golf dësh? Jes, një opjën e qënë! Shkon një onë në Gjermoni edhe Janis punon mirë, këthejet në Kosovë mas 2 vjetë me Ferrari. I pikët një kushëri i vetë, veç kime më kallëzu që shke bo pare, shoki, jem. Edhe unë e du me bo. Thot, ma besa me pun e rana, vla, vallaj, nuk bën, a beden, se dush... O, veç kallëzëm shka dush bëj, ti veç kallëzëm që shke bo pare edhe unë të bëj, o vla, kështë farë Ferrari ke ble. Thot, ani be, ani, ma si tu ka pike Andresh, kë një farë vize e qetë në Zvicër edhe e qëmë një asë i shpi publike, a beden. E shte në të mrenë edhe ti del një zezak me tri kom. E shte këtu dridh, o, vla, thot, a bën veç sa për një golf dush, a bën veç golf Zezak me tri kom, a? Bo, me tri kom, kure ka... Kure ka po zërën për komet pëshet, ka thonë... Jo, qka e ma bove, kure për një kohë dësh? E ka thirë kërë au më në fil, bëgjën. Lërik të rëshnjoku, mo bro, mo se ta futi ban, mo se kalëzë Instagramin.
vetë, jo? U t'ja vre pos. Ka menu se është asifar teleskopi me tri kohë. Ik borë se pëta futi shupjaka, ti mu gjete me mporda. A, mu gjete me mporda. Ik borë se pëta futi shupjak. Për të qasë sytë. Ava kam baton me pënu, sa kam baton me familje. O, zot. A, mu gjete me mporda. Ik mërë se pëta futi shupjak. Me shoh, a kemi zërë të dhe me shoh. Priti sot. Mërë se pëta futi shupjak. Ik. Ik mërë se pëta futi shupjak. Më vështre, a i nivellë bodallë, më vështre. Pa qëku. Masi se kam fut gjygim qaj ftyres. O! U të hongësha zemrën. E di ma hongësh mu loqëkën. Ku gafit ku isha të qyrë ka pak shto në televizor live se isha në zonë po të qova live stream. Qaj ke bo njonit snipe në fillim. Porta. Bash për klip u konën, a. Nje ke sun të mytke veç ke rogë një pop snipe. Po bre, në skop. Bash për klip ke bro. E ti ma hëngsh mu katastrofë. O, ma bre, o pash, mos e shumë që ta i s'pedua, kuku. Vëllo ideja, asë në fillim është dhej ta kap shkap. Shte, muziki nuk pëlqej, që ke muzikari? O, i së m'ka pëlqy, bre. Po e sotin? Valoj. E ja, unë... Unë e du... Jo, vëllo, krej qëto... Qëto me emër... Ani, edhe unë e ngoja, adin, ama qëto... Konktor të fundi, qëto muzika të fundi, të lombre pi pojnë kejt, shit, ledri, mo farë muzike. Katastrof, bro. Ledri, kapital ti, mo, alloj në rrujt, stil ti. Po shakit, ma fort muz, po kënë... Aj, muz, a qo muz dela. A, se jo, qo ti kusht ki me kënë. Jo, qo ti kënë. Pas i vlek, cukë. Ripin t'a diki. Muzi është bashk. A mu më gjete me më porda. Ik mërë se pëta futi. Që plok. Ova i kombat për më në përmës. Edhe kombat kam familje. Ova i qëra ko qëtu qës. Ik qëra ko qëtu qës. Sko se speni. O këshirë qështu. A po. Po. Mo se qërë, mo se qërë. Mo. Ik bre me ato elementet e tuja. Si vali kompone. Element. Ma do element. Po, shiko. Sku. A jek ne ojulli bishi. Gafi, unë e fati po gjumi anena, ti si e për nëjnja? Për? Si s'goa? Nëjt bekume. S'pe kuptoj. Si s'goa, po me s'goa, po dhe. A, si s'goa, po la s'di, s'pa mermenja. Ja, ma si e ke njës Fortnite që i dush, po kështu që dënë për qef nëjnjë. Ja, ja, për sonte, ani këqyri, këqyri, atë që di një loje unë jetë. U kry, u bo. Ma njo, e dy e... U bo shef. Po që... Onona! Që i se tëra për këtë që... Ke parësysh, janë ca gjonat cilat du të mirën parësysh në njërën vertikale, ke parësysh në nga plashit. Fata e ke dhe zanë diqitë. Pa, në halon Fortnite-in. A mu e gjetë me më lujtë Fortnite? Ik mërë se pëta futi shu pjak. Ik mërë se pëta futi kik. Ti qe syt. Ti qe syt. O Allah. Fort kum kesh pa qe zotin. A di në atë keshe që smuj edhe me kesh, ashtu më bike me keshe. Ik mërë se pëta futi shu pjak. Mu shumë ka kesh me atë PUBG që ja kanë morë zonin meritonit. Brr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 r
ti zonin e meritunit. Brrrr. A jeme ti normal? E kumpa dhe qa to e kumpa. Ma kishe pas të shutin. A jeme si normal? O Yusuf, o a ke po një për tjerë të pishisha gafi. O bre, o zot. Tu mbroj dhe të pishisha, koja një. Ba qaj, e ku morë sonde një shi e provo a watermelon. A, bastan. A të pëlqej? E mirish, e mirish, se shë keqe. Dreza shumë e fort posh. Dreza? Po. Ja bro, u mund ka fit një unë i makavon. Qyri bre buta ta pet! Kuku bre! Bre bre, shë e cilë. E shi e posh është pas konë. A e përke po? Let, let. Shumë. I zme, ato vesh në Turki po më ishe me gjithë bro. Edhe po vaj, edhe i shkonë. Ato, a i ishë kombinim, ishë kombinim edhe e kishë jemi Izmir, ku me ti që i kanë qitë në i farë minti, në i sena mo kishë dollë kombinim fatal, klika dhe një kapital, let's go! Këtë dhe shkaj ga.
nuk e shukat. Magjisi. Agoni këtu është, a? Po agon. Po his po bën muhabet, që të po bën? Jo, e ku mdojnë mikrofonin. Aha. Okej. A e njëte me na pengu, jo, vesem. Nëse mos me pengu për qatë challenge. Po pak se zesh ta mjënizon. Qyre bre putan! Ta është loj tjetër e kojë shukë në bërë u challenge, me që të përë në kapu. Agon! Agon! Agon, agon, agon. A ma për men emrin. A jam bre këta normal? E ju poshë, në pasë në më emrin. Ju poshë. A, s'ke meca! S'ko meca! Qyri më rëpota. Uuu, e ka rëzë gavin mu. Edhe shumë ishin diqysh. Kar zhu, gej! E, gafi bota va, e një më e nërfa! Shko në shë, o zot? Dhe shko të njës gafi ta shtu më thonë, ju kjo botët. Pasha në më në më tonë, në më tjë këm dhjë më në më në më. O, asë kë meca, asë kë meca! Sko, asë kë meca e! Kuku, what the fuck? Meca do më thonë kriz ku ka. Kur t'i kriza kur u ka Lazarati? Kush i pruni 100 kila, babi? Gjiki miki. E marrë gjitën, e marrë gjitën. E që e t'u blonde e smoke piti. Usa mollë kleq, pas në ngrej kleq. As kuj meca! Osh zotin, ooo, ej! Unë përgjësi bro, ren është, grep është, shomita. Karomita të për të najtë. Kue. Qirim, bravo! Bravo! Modi mirë është që të dimi shumë. Respekt. Këti ka gafi modat, ta më nduhën. O, kume ta... O, botin e nërës për të vëqoj mu! O, a janë i në fati? O, bu. Ta kom kajt, atë në onën, s'fe myr! S'pun me ta bo in vite. In vite. O, dhe për të nërë. O, zot. O, my God. O, my God. Shoh Jusuf. Ku kohë telefonet? Në bëthë e ku mështi. Në bëthë? Jusuf, më qilëgojnë! Shoh Jusuf se s'kom meca. Që tu e kom njerën që e tu repertuviratër. Ani ka finna përdojnë më që këni më privata në muzikë në i kërë më të këngurë në bro. Ani, ani posh, hajt. Posh, kingi. Qure more? Kini e bëne gati pare, kështë dhe lajë ishë. Ka shku mi uqë më zë. Hëtë, dolim që ti përgjeti për që të... E bëmë. Kena lid ne për se vëda. Fati, ha? O, fati. Do zemë. Kjo boni gati paret. Kjo jusu. O, jusu. I këmore zë përta fut bishu plak. Për t'i qesë sy. Ha,
familjen. Edhe një më të veta. Qura atje boti. E botin e nënësa. Ta kom dritha. A nënë, një kik. Ama ky nuk i ka old school set. A valla ylli, po mbje keqa. Ama s'ka lidhe dhe që s'bojsh donate nuk ka problemu në përqevi për luj. Falenderit për këto, ka 2 euro, ka o zemën. Me old set nuk po mujt, tregova. Ama ky nuk i ka old school set. Nuk ka problem ylli, ka o zemën. Falenderit për këtë mundësi, që ma dha. E provon Jusufi mas saj që munët kuj okej, okay, ama unë e jo. Ta dhe qato një qinara të mija tjen. Ja, ja, nuk janë të Jusufit gafit, 50 mu, 50 ozonit. 50 mu, 50 ozonit. Se me na që t'je putë, nusë pengurin ati. Aj. Ajta është shtu se fitoj. O posh! Pa ti ti dikush Instagramme. Po kush vjen follow mu sa pano, s'konfirma sen. Se ki privat. Ku sa refi madhe dhe 6 veta. Ha? E shpërndove di... Ma shpitaj mat. Shka bra jo? Ma shpitaj mat. Shti. Qyrë bre botat. Opa, dikush me krafle. O, shko me rjallu t'in krapler kodoj. A jo më rrët se paska. Shky më dogo t'e ka pas. Mene kon bre, jo bre. Burthi. Ska rrell kombo dal. Qysh bre se roke headshot.
vad chiar te foto. Really, nigga? Oh, fucking noob, shum noob yam. Ori me deschide aici lire. Oh, look, champion to book, right? Edhe aj atje. Aj tjetri mo, zdi. Edhe unë po bëj. Oh, ja futi lanshpet. A e muti tjetër ku ose? Urime, ku shë rekodit një. Ate doja! Post.
prish build atë më dhe. Po, pirethet kena me deke. Qysh s'kon fisha, bre? Ai trei de cuo? Oh my god! Oh my god, cuo refi! Oh, far loje, ei! Kom, shka mu mush! Oh! E fitova pa shazutin! Oh my god! Shaka! Ka, far loje! E fitova! Ka! Oh my god, far loje! GG, gafet, s'ti s'ti shka me thon, pasha zotin. Kejta me nlidh, që shto i shbo. Shajo, ej. GG, babo. Ej, hade, 100 euro. Wow. Wow. Hade, babo. Wow. Wow, u kon që kjo loj. Që kjo u kon për video. Që kjo, s'ti s'ti, s'kom koment, pasha zotin. Vesh tash, edhe... Bëni flip krejt lojen, edhe që t'i shto video. Po, kismet, kismet, pa tjetër, se shumita se kanë po. Qashtë, bile kjo je për video, për playlistën. A kjo ju lipishi doj? Po, ju lipishi. Ju lipishi, ade, qëti, 100 euro, babo. Zdin që ose është loyal, veç... Po, nëse, tashtë është kaldo, dhja lësh po, është. Ose se po, va. Po. Nëse... Nuk e di veç u konë loj te për e mirë, edhe pse, edhe që ose e di që s'kam i bo donate, e di që s'kam i bo donate, po unë vjen mirë që ma ki mundësu një, një vitore që s'i që se ku mbo kur as njerë. U duhe, po unë e kom e prapu tash. Ja bre qëfar ti, le. Le? Jo, ja s'duhet, le. As bre? Jo, ja, nuk duhet. Po një qënërë, oj. Ja, ja. Në këta këshyre anë qëmë. Nice, ma shumë nuk kisha në bank, i libishi. Ja, veç dhe te, bro. Për 10 euro. E qysh, që shqiptori, thot, ajde lidhe me 500 euro, a 2 euro në qepi ko. Ok, jull, falendire shumë për këto 10 euro, a to zemrën. Jo, gafi për qështu, hajde nëse ljoj, për 300 euro, shtaj. Veç 10 euro i boni. Lice ma shumë nuk kisha në bank. Oooo, që edhe 20 euro. Ka tërvet u bonë. Si ke, shka ka në thonë si ke? Aj, ku. 30 u bo, hajde edhe 70. Jo, edhe 70. Jo, edhe 70. Se shkumë. Hajde, atë përra. Na shtatë kujtë e stukit një gjyra të rajnë. Si ke. Dejta gjë një qinshën. Edhe 70, vetëm edhe 70. I ki, edhe tjel një, edhe një 2-3, i ki, o yll. I mshoj po. I mshoj po. O, djema, si të unë jo mo, se pa lidhje. Jo, jo, djema, djema, mo, mo. Mo, shto, ju kësha lutë, se... Une ju thash edhe qo se s'kish bo donate, e falenderova pëse më kashti me bo një loj që kashti mira. Kam eftu ajo për ju, kam eftu me po qatë winin, super win. Qashtë.
Edhe falënderoj shumë për yllin 30, edhe do ka 2 që i ka çu, gati 14. Ama ama era marr vesh edhe 70. 100 euro. 100 euro. Edhe 70. Po do lëmë apo për çfarë të settings? Jo, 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 sofia. Bile çora, ani bile bile edhe një të pamp, një 50 që s'më sta çojsh. Seriozisht, vën mase. Hajde falënderoni djem këtë yllin, edhe pse 30 vetë që ka po donate. Falënderoni këtë në chat. Nuk kam më shumë të dua. 40 i vuni. Falënderoj shumë yll i bishi. Ta ha zemrën, edhe unë ty du shumë. Falënderoj. Ta një dy herë spam. Veç prit në kur të thotë si ke.